Përshëndetje shikues të emisionit Muhabet me Arditin. Në këtë epizod do të flasim për debatet në Kosovë, politikën, qëndrimet e qeverisë kurti në raport me gjendjen në lindjen e mesme, asociacionin si dhe temat e tjera. Për këtë të ftuar e kam analistin politik Gjevdet Pozhorin. Faleminderit që gjete kohë me ardhë. Faleminderit për ftesën. Gjevdet, sa është vështirë me debatu në Kosovë, pasi që jemi moti në këtë pjesë debatë? Po tash varet se si e trajtojmë këtë temë, varet për formatin e debateve që zhvillohen. Fatkesisht në Kosovë ka fillu më kopju modeli në shumë të në rasteve, modeli i debateve që dikur zhvilloheshin në Shqipëri, ku nuk ishte gjithaq me rëndësi për mbajtja e atë shkëmbimi i argumenteve, se bindjen time, pikpamjen time, debati është me shkëmby i det. Mund për diçka ti ta kesh më mirë, mund të për diçka on, apo nëse i kompletojmë të dyja të bashkë, nëse i bashkërëndojmë, mund të prodhojmë një rezultat, një ide më të kompletuar. Ndërsa tash ka kalu në disa raste tek ajo pjesa zënkave, te pjesa ngritjes së tonalitetit, tek shtyrja me fjalë në gjuhën e popullit, që prodhon më tepër efekt klikëshmërisë. Personalisht, mundohem që ta ndjekja atë vijnë të cilën ma kam suki profesion për 23 vite, që ta respektoj audiencen, të shprej mendimin tim qartë ashtu si që mendoj, pa ndiku nga zërat të cilat ndonjëherë dhe mund të jenë të predispozuar që të kryojnë tension debat, po prapë në bindjen time mbetet debati shkëmbimi desh, jo luft fjallës dhe dominoj aj që e ka zërën më të lartë, pa aj që e ka mendimin më racional, më të thellë për një temë saktuar. Shpesh si modeli marrin debatet me Skënicës dhe Nolit, ku ka posë kërë shkëmbim idejsh ju diçka tjetër, që shetë cejke dhe maherët. Në debatet që i shumë, sa të ka shumë fyrje personale, që e te i kalujnë argumentin për cilin po debatojnë. So është të vështirë me u përmbajt kur ti fletë, do me thonë, me argumentet tjetër e gjunë personale. Zakonisht, kretate që i përcjelen debatet, ose mendojnë në të ardhën të mirën me debatet, duhet të kemë për asyrës që sa më argumentus që janë, sa më bindës që janë, nëse pala tjetër ndjet e qarmatosur për balë argumentin, atëherë do të kalen rafshin personal, sepse kjo është një taktik që njët edhe në gjuna debatit, për që së është aspak e ndershme, nga që së gjdo kënë sot po ta gërvishtës personalisht do të reagoj. Momentin kur je një kod gjatë në për debatim, so është për me i kontrolu edhe emosionet, në momentin që e ketë qartë se pojla është duke kaluar në personale, atër është përgjësia autorit e emisionit a parandale një gjëtë t'ilë. Nga që edhe ju sot këtu jeni u dhec, dhe i keni ju ato konturat brendat cilave do të zhvillohet këtë debat. Nëse këtu do të ishte një i trejt dhe ju do të toleroni që i njëjtit mos mirët farën e përmbajtjen e temës që ju mendoni për me diskutu dhe të tërshohet në gjuhën e argumenteve tërta të temit personales, atëherë sigurisht që klikime do të keni, mirë po përmbajtje jo, dhe kjo do të ahupe dhe kredibilitetin, sepse do të merë një mas e cilën do shta i ka, merë akë zhurmat, po në përmbajtje nuk është që dalën dhe qka shumë. Edhe në shoqëri po e shumë një politizim të madhë të shoqëris, ku janë, do me thonë, për parti një farfurme, ko prishën mardhënjët edhe mrena familjes, që vlau me vlau se mutra me mutër. E komposi fenomen që është vishë në Balkan. Pse ndodhë kjo edhe ndodhë vishë të vendet që janë në tranzicion, si kur ni? Fatë njërësisht në Kosovë nuk është ta që theksu me të pak të mbrenda familjes, saj përket simpative që mund të kenë njerëzit ndaj njerës partia po tjetërës, kjo mund të jetë theksuar tek militantët, tek ata cilët janë pjesë partive dhe që një farforme e kanë edhe profesion, nuk e kanë vetëm pasion, mirë po tek njerëzit e cilët janë realizuar profesionalisht, tek njerëzit e cilët e dinë që se që ka duan, letësisht mund të kenë një përshtypjet mirë për një vendim të një partijet saktume e një mendim dryshe për një vendim të ardhshëm. Dhe thëtë, nuk e kanë atë përkrahjen blanko, totale, që gjithë shka që e bën partija t'i duket e arsyshme. Këtë e ka për mision, për profesion një militant, po fatë mirësisht të kë populata, po flasë të njerëzit e cilët janë neutral ndaj zhvillimeve,
i shqetësojnë, i preokupojnë ato që ndodhi në Kosovë dhe jashtë vendit, mirë po janë racional për të bërë një analizë më gjakftoft. Pastaj, duket se krijon elektrizime të kësaj natyre të këtyre përmasave nga që më të zëshmit janë ata që janë të përkatësive partijake. Ata zakonisht i nisin grindjet dhe kur nisin grindjet, pak rëndësi ka kush ka drejt për një temë caktume, sepse më shumë dëgjohet ushtima e asaj grindje. Para disa ditë është një debat televizive, keni pranu që e keni votu levizin vetëvendosje. Dishtë me të pyqë që e ka plëcu pritshmërit e juja, dhe a ka ndë një pikë që ju ka zhgënyu? Unë jam prej atyre që fatin tim nuk e lidhi me asnjë parti dhe me asnjë lider partijak. Jam prej atyre që duat jetoj në një shoqëri që ka mundësi të zgjedh. Dhe zgjedhjet e veta i bën në bazuar në mendimet, në qëndrimet, në ato që sheh në publik, pastaj politika e veçanërisht fushatat janë një garë që njëra ose tjetra të dëbindin se cili mund të ketë një projekt më të duhur për këtë shoqëri. Pra, në një moment caktum, ti mund të jesh i sigurt që leviza vetëvendosje që ju e përmendët ka qenë shpresë rinore, ka qenë zë i munguar në përfaqësimin e qytetarëve në qeveri. Me këtë kam lidhë, se ato që ishin, partitë që ishin më parë, e vran këtë shpresën rinore, nuk është që pritëshin të qka ndryshë më aftë që një qeveri e caktune mund të sjellë për ta, po për mësë i bëshnu pytjes, a jam i knaqër me qeverisjen e levizjes vetëvendosje, të i pas parasysh edhe tritë, përgjigja ime është e shkur dhe e prerë jo. Faleminderit. Teme këtyre ditëve është asociacioni, opozita po e akuzon qeverin për mungesë transparencës, që shë keni po këtë temin asociacion ditash, a në pikveshtrimin të uj, a ka pranu asociacionin e 2013-2015, apo ka ndryshime? Unë nuk e di nëse Albin Kurti, themi kushtimisht nuk e di nëse Albin Kurti e ka pranu asociacionin, po e di që a i ka ardhën pushtet duke thënë që zdo ta pranon të kur Zajednicën. Tash mes këtyre dy deklarimeve, kemi një përpjekje të qeverisë për thënë që kjo nuk është Zajednicë, kemi një përpjekje të opozitës, një këmgullje të thuhet se ky është një asociacion edhe më i dëmshëm se sa i viti 2013, kemi drafte që vijnë nga përfaqësuesit e Bashkimit Evropian, nga ambasadorët e shteteve mike, dhe kemi një mos transparencë nga ana e qeverisë për të shpalosur konkretisht se për çka bëhet fjalë në pikën në të cilën ndodhemi pas në shkrimit të marrëveshjes së Ohrit dhe Brukselit, në fakt pas dakordimit se në shkrimi u bë kurzim. Dhe kemi një arsyetim që thuhet se kështu janë dakorduar për parimet e konfidencialitetit të koordinimit, po gjithsesi që këta qytetare meritojnë të dinë për mbajtjen. Po ajo që dihet a priori është se levizja vetëvendosje ka ardhur në pushtet duke e kundërshtuar në mënyrë kategorike Zajednicën që e quanin, duke mos zgjedhur mjete, qofshin ato dhe mjete jo konvencionale, si që ka qenë protesta të ashpra, apo hedhja gazit brenda parlamentit. Dhe tash, paradoksalisht, jemi në një situatë ku diskutohet se cilis asociacion është më i mirë, a i atyre, apo a i këtyre. Për mendimin tim, asnjë asociacion nuk i duhet Kosovës. Qështë përshë një opozitin me reagimet e tyne, a ko... A është të shku drejtë rritjes, apo po bot një Shqipëri e dytë një farforme ku Edi Rama opozitën e kalon veç formalisht? Për në momentit që përmendet emën përveçshëm, atëherë po asociojë më tje për tek lidero partit. Opozita sot e vun mos pasjen e një lideri për ashtu abstrahë këtu aliansën për ardhurinë e Kosovës të një lideri që është etablu në strukturat partijake, i kemi dy partit e tjera që janë më të mëdha opozitare, PDK-ja dhe LDK-ja, të dy lidert nëse mund të themi të këtyre partive, ende pritën të rikonfirmohen. Nëse ata do të arrin të abindin më spari elektoratin e tyre, strukturat e tyre partijake, bashkë partijak të tyre, atëherë mendoj se do t'jen
një hap me afër për të bindur edhe votuesit potencial. Po përball kanë një opozitar të rryer, një politikan që karrierën politike ka filluar shumë herët me aktivizmin e tij, që në thelbe ka pas politikën, pavarësisht nëse është marrë ose jo drejt për drejt me politikë, gjë që ka rezultuar në vitin 2010, kur është regjistruar lëvizja vetëvendosje si parti politike. Është Albin Kurti një lider që përballë të cilit lider të tjerë opozitar ndjehen më të brisht edhe nga që trashëgojnë mbi supet të tyre edhe këtë qeverisjet që ka ndodhur në të kaluarën nga këto parti. Shojmë nga rrath të LDK-s një përpjekje për të distancuar nga e kaluara, për trashëguar atë që mendojnë se është lirështuar dhe mund t'ju sjell avantazh në skenën politike, po për të bërë edhe këputjen me veçanërisht në disa protagonistë që në opinion nuk njihet se gëzojnë ndonjë respekt të madh. Përmendë LDK-n, e cila e ka planin e quajtur rruga e re, e kanë akuzuar shumë që po e kopjon pikërisht kriminalistin shqiptar, sidomos me këto podcastet. Çysh e keni po ju si tentativë të kryetarit të LDK-s? Po nuk jam adhurues shumë i kopjeve. Më pëlqen originali, se dhe Edi Rama ka kopju nga dikush, po tash po flasim nga hapësirat brenda shqiptare. Mendoj që është një komunikim korrekt, një mënyrë shtese e komunikimit me qytetarët, po tash varë krejt se që është realizohet. A zonë nëse Lumir Avdigjiku do në meftu aty vetëm njerës që janë tofërt me LDK-n dhe nuk pret me u sfidu, nuk mendoj se do të prodhoj ndë një efekt të madhë. Por nëse fton të tilë që mund ta sfidojnë seriosisht në podcast jo me qëllime, me inate, po me argumente, për shambull, rruga e re ka dhe riciklim i desh. Ka dhe ide që ditëshme, cilat javlen të diskutohen dhe të shijet nëse do të din të argumentojmë se duhet realizohen, po kryesisht është një projekt që mirë dalin në publik e prezentojnë atë, më mirë ky projekt se sa dilet si pul pa krys që zhveprojnë disa të tjerë që sa në për darsma, sa në për shëtitje. A e kështë pranu ftesën nëse hevesh një ditë të kishë bo? Sa dhe gjovën, ka arë një farë informacione që më kanë futën listën e kandidatëve të mëndshme për më ftu, nëse kanë guzim, le të mftojnë. Por nuk është që LDK-ja është një parti që është që në herë për guzim. Po du më nëllë të... Për maturi, për dërim. Po du më nëllë të një komunikot e levizet dhe zëndosje, të cilën e ka lëshuar në publik me 3 prill 2013 në përkrojet Palestines, cilën e patën fshi me ordin pushtet. Një pjesë e komunikotës thotë që shteti izraelit është ngritur mbi këtë krim me mbështetjen e drejtë për drejtë ushtarake dhe ekonomike të SBO-s, Mbretërisë së Bashkuar dhe plot shteteve të tjera perëndimore. Kurse 10 vjet më pas, me 9 tetor 2023, Kurti, kryeministri Kurti dha mbështetje të plotë të Izraelit mbi këtë konflikt. A po e sheni këto si një ndrym të çosjes, të pikpamjeve, çndrimi prej lëvizjes së vendosjes? Për këtë besoj që janë më thirrën lëvizja vetëvendosje, për me i pyetë se nëse kanë ndryshuar çndrime, nëse mendojnë të njëjtën, është çështje brenda partijake. Besoj që do të ishte më tuaj analitike kështu për jashtë. Po sa i përket pjesës së analizës, ndohet në atë pjesën politike se ne kemi pasur një njohje për Izraelit në një të kaluar jo shumë të largët, që detyrimisht imponon një raport ndryshe në skenën diplomatike, po nëse më pyetën bindjen time, pak kanë rëndësi këto pjesë se kush si mendon pashi jetës së fëmijëve aty. Do të thotë, unë nisna prej aspektit human. Nisna prej asaj tragjedie që është çdo ditë që ndodh aty me fëmijët në Palestinë, për fat keq të cilët edhe ndonjëherë përdoren si mburoj njerëzore, po në anën tjetër edhe pamëshirshëm vritën duke u thirrë në atë argumentin për të luftuar terrorizmin. Edhe ndjej një dhimbje shumë të madhe për popullin e Palestinës nga që është bërë, themi, është bërë
mall që ka fshohet nga të gjithë, edhe nga shtetet arabe. Për interesat. Dhe thotë kanë ndërhy shumë interesa. Edhe aty është duke e pësuaj popull. Edhe definitivisht kur se si veprohet në atë popull, ajo shkelje çdo konventa për drejtave të njerëzit, është shkelje flagrante dhe e parësyetueshme sa kanë bërë gjitha shtetet kanë kërkuar që të ndalet kjo si ta quajmë, masakër ndaj civilëve që zhvillohet aty. Sidomos ndaj fëmijëve, për mua fëmijët s'kan as pak përkatësi kombëtare, as fetare, ata janë engjëj thjesht, me se cilën fej ata deri në një mosh kur fillojnë të rriten, ata janë engjëj, janë parojsa e kësaj bote që nëse ne të rritunit nuk di me që mu, nëse ne atë e përdorim për qëllimet tona, të tregojmë sa kemi degradu ne. Çdo kush që është atë ngjarje duhet atë luftë që është duke u zhvilluar rënd qetët, çdo kush që ka një fije njerëzore që i kanë vjetur brenda vetës, prandaj për mua pak kanë më rëndësi këto interesat partijake, shtetërore, kur e di se në fakt ato janë duke psuar një popull tash. Këta që trumbetojnë në njërën anë mbështesin argumentet që po luftuat terrorizmi, këta të cilët thirën drejtat e të në zdo të më hu fakti se shtetet arabe kanë interesat të ndryshme që edhe aty terrorist i përdorin si mburoj njerëzore fëmit, dhe të të e vërtetë është se 75 vite pas shpodjes se pavarësisë Izraelit nëse zë gaboj me 14 majnë 48, falë. 75 vite, ta shtë logaritaj i cili ka lindë në vitet e 50-a sot është plak 75 vjeqarë mbi 70 vjetë, edhe kritë jetën e ka kalu të i po këto zhvillime, dhe të qëfar zhvillime mund të këtë qenë aj, qëftë edhe intelektualisht. Pra aty një plak i sotëshëm, ka kalu në gjithë ato epizode të një dhune, që tashkë më ka kulmuar në ripin e Gazës, po që ka pas gjithmonë drama nga matë ndryshme që ne i kemi pas gjatë viteve. Prandaj, kur ka luft, thire duhet me qenë me undale e luft. Gjithmonë, duhet i pët mundësi negocimit, nga që jetë njëzë nuk thejnë ma. Po ndollë në pak të kjo tim, që që keni po reagimin e butës, ka shi luftës në lindën e mesme, të e krasu me reagimin që kënë për luftën në Ukrajinë. A ko të bëjmë me standardet dy feshta? Bota është me standardet dy feshta, si dhe mos Evropa kjo është mëse e theksume, ne kemi pas rastin e standardeve dy feshta edhe në raport me Serbinë dhe Kosovën, si dhe mos pas sulmi terrorist në Banjs, nuk është që është ndërmarë ndo një masë e madhe ndaj Serbisë, ndërko që ditërisht vazhdan të mbetet e ndë Kosova në masa, pra nuk është kja hera e parë, që ndodha, zë do tjetë për fatkeqe fundit, ka pas edhe situatat e tjera. Nuk mendoj se duhet gjaku i fëmijëve të shërbej si pretekst kur më ata nuk do të kenë argument të mos reagojnë. Kjo do të duhej të ndodhë që qysh më parë. Po, fatkeqësisht, shtrota e pyetja nëse sot bota është me drejtën apo me të fortën. Në mendë sulmin në Bonsk, për cilin keni kërkuar hetim ndërkombëtar edhe më herët. Hetimin ndërkombëtar nuk ndodhi, as sanksionet ndaj Serbisë dhe Vučićit nuk ndodhen. Qysh po shihni këtë heshtje të BE-s? A ka tendencë që me afru Vučićin që me a ka besim hala që ai mundet me u largu prej Rusisë edhe prej Putinit? Ai vetëm është duke ripërsëritur qendrimet e tij sidomos tash në fushatën zgjedhore që nuk ndryshon kur gjo ma tje për sa prej ati që ka qenë si zëdhen si regjimit Miloševiqit i kure, për njëllë i sheshelit, kure ka fillu karierën e ti, është njëjti shoven, është njëjti fashist, që vetëm maskohet, grimoset, fitonë në kohë, dhe përfiton nga toleranca bashkësisë ndërkombëtare, standardet janë të mersesh dy feshta, përpiqen që të bëjmë presionin mbi më të doptin, dhe gjdo fjallë tjetër pas sulmit të 24 shtatorit në Banjs, ku kështë një skenar të mërshëm të agresionit shtetit sërb,
mos dashkimi i saj, vazhdimi tolerancës dhe japja mundësis për të bashkëpunuar një njeriu që ka dëshmu më shumë se sa 10 herë se nuk e ka orientimin evropian, po më shumë rusë kinez, mendoj që është hipokrizi e pastër e Shteteve të Bashkimit Evropian. Zgjedhjet që i përmendë që janë shpollë Serbi, kryeministri Kurti ka thënë që janë një farfurë me meritë e tij, pasi Vučić po i ik Kurtit dhe në nënshkrimin dhe për këtë ka shpollë zgjedhjet. Qysh e keni po ju, është kjo arsyeja, është tentim që Vučić ta forcoj pozicionin e tij si president? Zoti Kurti është duke taktizuar mirë në dialog. Është e ka zënë mundësinë, i është dhënë një argument shumë i fortë kjo pas sumit të 24 shtatorit dhe e din se kjo është moment më i mirë për t'i bërë presion Serbisë, jo që nuk i ka bërë edhe gjatë këtyre 3 viteve të qeverisjes, por argumentet kanë qenë më zbeta nga të që jemi thirrur një të kaluar të para 23 viteve të pas viteve 99 për çështjen e të zhdukurve, për çështjet të cilat vetë koha e ka mjegullu pak themi qartësimin e situatës. Janë ditur si krimet që kanë ndodhur, por gjithmonë është dashur të rikujtohen pasi distanca kohore pak edhe i ka lënë harres. Dërsa kjo e sulmi terrorist në Banjsk vetëm ishte një argument shtesë për dëshmorë që është tyra Serbisë që ka nisur luftra në cilin do shtetë të rajonit dhe mund të destabilizoj të cilin shtet me mekanizmat të ndryshëm. Dhe tash Zoti Kurti është bërë agresiv, më agresiv në kërkimin e nënshkrimit, themi që kërkon nga për marrëveshjet, për faktin se është mundësia të dëshmoj se Kosova gjithmonë ka qenë përkushtuar në rrugën euroatlantike, eventualisht fitoj të drejtën për të antarësuar në Këshillin e Evropës, apo dhe të japë të rruga për antarësim në NATO. Më pas diskutohet edhe për mundësinë e njohjes nga 5 shtetet hezituese, dhe është një moment i mirë për të këmbgulur gjë të cilën Zoti Kurti është duke bërë dhe është duke bërë suksesshëm. Ndërkohë, Zoti Vučić është duke u kthyer në atë lëkurën e tij të shovenë tashmë që e shpreh më haptazi, shkaku se dëshiron më atë narracionin e tij të manipulojë dhe më tutje me popullatën në Serbi. Duke i pasur parasysh këto zhvillime të dialogut, edhe ato më herët prej qeverive tjera. A sheni një epilog të shpejt të dialogut, apo kam shku kështu deri në pafundësi? Jo, në pafundësi nuk mund të shkoj. Në aspektin që shumë gjatë në shku gjenerata të tëra dhe mos me posë për fundim. Në fakt, kret lidhet me procesin e antarësimit të shteteve të Ballkanit, ato që se janë antarësuar deri më tash në Bashkimin Evropian. Nëse ky projekt do të zbatohet, nëse atyre do t'ju ofrohet një mundësi që si pas shumë gjasave, njozve, mund t'jetë në grup, jo veç e veç, nga që veç e veç, as njerës do të mund të antarësoshin gjitha, nga që ne kemi atë që shtetë hapëra në Balkan, sa se cilë shtetë do të akurzon të tjetërin për një temë caktuar. Pra, këtu në këtë rast, Kosova, Malizi, Shqipria, Maqedonia e Veriut nuk kanë dilema për rrugëtimin e tyre euroatlantik, po është pra problemi te Serbia, ku duhet të jetë presioni real nëse ata janë të orientuar në vërtet nga Bashkimi Evropian, gjë që unë zbesoj fare, apo vetëm përfitojnë kohë dhe e kanë atë lidhjen, atë mishërimin e pandashëm me kishën ortodokse serbe, edhe kishën ortodokse ruse, që ka qenë tradicionale. Po dalme një tem tjetër, te diaspora. Diaspora shpesh u përdor prej politikës, sidomos kur kanë ardhur zgjedhjet, për rolin e saj politik dhe ekonomik në vendin tonë. U fol që me posë vendet rezervume në kuvendin e Kosovës, ose me e themelu një parti që me morë pjesë direkt në zgjedhje. Që që sheni rolin e diasporës edhe u keq përdor prej politikës në një farforme? Roli e diasporës është jetik. Do të thotë ajo është damari që rrej i kësaj kontarie, i funksionimit të këti shteti, është e infuzioni pa të cilin kjo shtet nuk mund të ekzistu. Këtë ne flasim për lartësinë e bugjetit, për zhvillimin ekonomik, për mundësitë e punësimit nëse do të ekzistojnë remitencat të diasporës të cilat edhe regjistrohen edhe vinë në formë të paregjistruar që për logaritet që kalojnë shifra miliardëshe. Pra,
atyre ju kemi shumë borgj, e mës paku na kanë borgj t'i mashtroj me vokabular të tjilë, të angazhimit, të premtimeve, në fund që mos të bëjmë fjallën, u shpresoj shumë, që gjithmonë më tepër do të krijojmë parakushte për njerëz profesionist, të cilë do të vinë, të japin vullnetin, të japin kontributin e tyre në fushat e ndryshme, jo vetëm politike, se na ka njëherë e keq kuptojmë këtë pjesën që duhet pa tjetër me qenë, vetëm politike, jo, politike, po se po, të kenë edhe ursën në parlament, të kenë edhe ato që premtohen realisht, mirë për mbi gjitha profesionale, ne për këtë përkthimin e trurit kemi nevojë. Po kthejmë anë herë të sulmin në Bojnsk, do me thonë qëndrimi i qeverisë shqiptore dhe i kryeministrit Roma, a ka qenë pozitiv edhe i dobishëm? Në vetë faktin që shtrohet kjo pyetje, tregohet se sa jemi skeptik në këto qëndrimet e një periudhe gbegit gjatë zotit Roma, në raport me zhvillimet në Kosovë. Mbindjen time gjithmonë ka qenë më i afër të shëndje me ato qëndrimet që i ka thënë Vučić prej Ballkanit hapur e tutje, duke u munduar të improvizoj një raport, a di që thonë të na ma katolik se pop, është një farë shpreje. A di sforcum ka qenë në mas të madhe, edhe ka qenë shumë kritik ndaj Kosovës në fazat të ndryshme, qofta e kur ka rezistu të merë pjesë në Ballkanin e hapur, qofta kur u paralemru mundësia sankcioneve, para sankcione Shqipëria, Kosovën, me anulimin e mbajtjes mbledhjes e dy qeverive. Ka qenë, jashtëzakonisht, ka qenë, zoti Rama, këm gërës në raport me Kosovën, dhe të unë me drejtjen zgju dyshimet se qka e bëm bashkë këtë me Vučićin edhe me një skenë të cilët New York Times e të tjerë shkruajnë se janë botë mafias dhe e krimit. E kam thënë, dështë ta përgjigja është bashkë aty, i bashkon biznes interesi, i bashkon tendromania dhe krimi. Po dalë me një pyetje në rrofshin personal, këtë vit e keni kry Hoxhin, do me thonë njën edhe për këtë aspektin që reagoni me disa edhe postime, po edhe në debate që një pjesë e madhe nuk reagojnë, kur është në pyetje me mbrojnë drejtat qoftë edhe të muslimanve që janë praktikus, që si praktikus në është ta mujna me qujtë pakicë në Kosovë, qështë qëfar përshtypje ju la kë odhëtim për në mejkë? Kur bësh përsën publik që e mirësh me debate, mund bjenë në sy edhe kjo ritual që të tjerë shumë e krymë, mirë po kalen më pavrejtëshëm, sepse ajo është përkushtim që ti e ke ndaj kryusit. Në fakt, të kësë gjdo njëri është me rëndësia e lidhja që e ka me kryusin, se jo gjdo kush ka me pas mundësi me bë haqën, dhja që është tylla e fundit e fesë, janë disa regullat e tjera, cilat janë shumë atë tjeshta për me izbatu, e që shikust, e din, së veçanërisht ata që e përcjelen këtë emision, që të mos zgjatën, po me folë për vetë vete, unë jam rritë prej fmi në një lagje ku fqin ka qenë gjamia, edhe jam zgju me zanin që është tjërë për namaz. Kështu që lidhja ime me fenë, me kryusin, ka qenë shumë para se une të mendoj se që ka do të bëhëm në të ardhëm. Edhe kjo që ertë për haqë ka qenë kretë e natyrshme, ka qenë e papritur, sepse në s'kam pas plan, me ka orë një ftesë si mësafirim rejtit, edhe e kam pranu, thjesht ka qenë një thirje që ka ardhë vetë vetë jo, nuk është se kam insistu shumë, sepse gjithë ne për kur dje qështë e të hoqë, pak e lujnë, ka lu koha, edhe pse shumë a mirë me kry ma herët, veçanërisht për kushtet klimatike në cilat kemi qenë e si vjetë, ka qenë vape madhe, po kuptohet që adhurimi ta pladit shpirtin edhe gjithë shka që sot, për shumë, kur rrinë, me ndonë për krejta do ditë që i ki kalu, a do të mund t'i kaloj e pa i provu, heziton pak, po kur shkon atje nuk e me ndonë, nuk e ndjenë fare këtë nga rkes, ndjenë vetëm adhurimin, adhurimin e poster, edhe lidhjen që është individuale me kryusin, ndërsa sa i përket kësaj pjesës tjetër të pytjes, të tjertë se si veprojnë në raport me muslimant, me
ata që i përkasin besimit islam, mendoj që edhe kjo tolerancë ndërfetare është falë, është merita më e madhe e komunitetit më të madh në vend, kjo të fletë për tolerancën tonë, dhe gjdo, themi, devimi kësaj vërtetë, është, themi, zbuti ignorant, e më është për i qëllimshëm dhe i dëmshëm. Unë nuk kam rrethin me cilin rrethohem, unë jam profesionist dëshmuar të fushave të ndryshme, me cilët edhe kjo çështja fesë, në rastin kur jam besimtar, është e natyrshme, është e nënkuptueshme, s'di pse, nështë vetëm ata të cilët nuk e ndjejnë këtë, e vënojnë në pikë pyetje, atë edhe jam për të kuptu, sepse nuk e ndjejnë atë knatësin që ta si e lidhja me Krijuesin. Jetoni në sferën publike, nëse mojmë e quajtë që një kohë gjatë, mbi dy dekoda, edhe sa është teren i vështirë, edhe disavantazh për një besimtar me në tung të ujra? Pra për thëmë, bindja ime është beu profesionist i mirë. Krye me ndirë dhe me përkushtim me profesionalizëm punën që e bënë, çështja besimit është krejtësisht individuale. Unë asnjëherë nuk lejoj që ngjyrat e besimit të ndikojnë mbi analizën time, mbi profesionin tim, sepse po them besimi është diçka që është private. Në pas predikimi dihet se profesioni ku është, kush don me fol me fen, ka hoxhallar që don vet me dëshirë shoqërome pini kafe ose edhe dëgjojnë ai ligjërat. Prandaj janë mundësitë e zgjedhjes. Ne s'du t'jemi me profesion besimtar. Besimi është diçka e ndarë. Më pas edhe ata cilë të mundohen gjithë shka të afshejnë pas besimit, flasin shumë. Zdo duhej a priori ti, nëse nuk e ki profesion, me folë për besimin. Njerëzit janë të lirë për me zgjedhë me besu qka dojnë, edhe mos me besu ata që zdu me besu, se të ke fundit qështë qka është individuale. Këtë në mësën edhe feja, prandaj unë, po thamë, nuk jam e profesion besimtar, unë besimtar jam se e ndjeja ashtu, edhe është një lidhje që dikush e ndjen më shumë, dikush nuk e ndjen. Nuk e gjykoj atë që nuk e ndjen, është zgjedhje e ti, ndjehem më mirë ma ata të cilë bashkë ndjejmë, sëpse kuptohemi më letë, kuptohemi më mirë, por kretë ata që e besimtar du të kuptojnë se besa e kanë kuptu, mas të bëjmë në këtu që duhet ju të regoj diçka më te për sa që ata din, po që të bëjmë sa më të aftë në punt të cilat i realizojnë. Pastaj, çështja besimit është çështje krejtësisht individuale. Shumë besimtarë kanë potencu që në Perëndim, ku shumica janë të krishterë, liria e praktikimit fejës është shumë e modhe, edhe nuk para gjykosht ti nëse jeni besimit caktum. Që ka pëndohë me neve që ne po aspiroj me shku atje, nështë të kjo vlerë po ngecim në një farforme. Po qërë edhe lirin, këtu, a ke po për disa grupet marginalizume, disa komunitetet marginalizume, ju jepën shumë drejta, si pas bindjes tonë. Në mërë shtypjes që... Edhe atje, në fakt, besimtarët islam në shtetet e krishtera, në fakt, jenë pakic. Ta kemi parasysh. Sa do që tjetë numri i tëne, në raport me numrin e përgjithshëm, ata e në pakis, pra, ka të bëj me tolerancën që shtetet katolike e kanë, shtetet me shumicë katolike, në falë, se u shpreja gabim, e kanë ndaj një komunitetit që atje është pakis. Edhe këtu, ne, nëse themi që në mas të madhe, besimi islam është predominant, komunitetet tjera, kërë janë më pakicë, kërë i për drejta më tepër, din me pasë reagime. Se zakonisht predispozita është që pakica më shtyp, jo, shumica. Prandaj, thash, edhe toleranca ndërvetore është falë vullnetit tonë, se ne duhet të regomi tolerant, sepse në atakon të jemi tolerant. Tolerant, dhe e tëni që me drejt më ndjen të rezikum, sepse në pakica. Jemi drejt fundit, për ndeshjen që ke para disa netësh... O, si kam punë të mirë me futbolin hisë, po i shok shtë kanë jenë ndeshjet. Apo dëni me trajtu në aspektin prapë politik? Edhe aspekti politik, po. Për shkak që Izraeli i sili mbi 100 policë, me sa raportu në media, gjithashtu ona e fushës që besoj që lidhët me Ministrinë e Kulturës... Në fakt, një mbajtja ishtë që është kompetence komunës Prishtinës e hullumtova, mu duke ajo si një are lavruar, që ka duke shumicës e shikuzve, ku mungonin vetëm traktorat, dritrat, mili, patatet.
Po ish mirëmbajtja është kompetencë e Komunës Prishtinës, sa kuptova. Po, edhe për fund 2025-ën është afati për me mbajt zgjedhjet, nëse nuk jem gabim. 2025. Po, a parashikoni që ka me pas zgjedhje më herët në bazë të aktualitetit politikave ku janë të shku, a ka me konë qeveria por në ashta që e qënë deri në fund të mandatin e vetë? E shumë aqef ka me qenë kjo pjesa e dytë që tjetë qeveria mas shumë kohë e para, nështë ashtë edhe e para, mas shpallis së Kosovës së pavarën, duhet tjetë e para kjo, që qënë mandatin deri në fund, sepse e milionë, në si popull, gjdo 2 vjetë, gjdo 3 vjetë zgjede, pas taj përna përzinë edhe ma ato komunale, edhe vishë me ndajtë të kutit e votimit. Jepja mundësi në 4 vjetë, shihë se qëfar për realizan, do doja shumë që për këtë arsujet shkaj dherën në fond, po të ashtivje, aty varët pak edhe prej akterve të cilë janë në këtë betejen politike, nëse opozita ka një strategji të mirë fillt për të arzu këtë qeveria, ashtu është edhe roli opozitës, që dëshmoj që qeveria duhet bjerë edhe të i përdojë argumentet të saj, po nuk për shë kaus. Për shumë dhe të rruga e rejë nuk shë një kaus qartë, nuk shë ide që i kam dëgjue, disa mund të jenë të reja, disa riciklime, po nuk shë kaus se që ka do të bëndë të i për temat të cilat janë kryesore për këtë shtetë. Se si do të abesh shkurt më të banushëm për tritë këtë shtetë. E diri sa të pakten të kopozita është vëtëm zelin për ta kritiku një emët përveç që më dhaj është i kryeministrit Kurti, mendoj se do t'jene në terenin ku zoti Kurti do t'fitoj pa problem. Në zonën e komfortit. Po, sepse do t'jene aty ku janë letë godit shumë, sepse dhe nëse e godet për dialogun është pakrasimisht gjatë këse periude më të themi më lojtar i mirë sësa ata që ishin në të kalumës, edhe tash ku përflasin për asociacionin, përflasin për një kompromis që është bërë për vitit 2013, e jo për diçka shtes. Po pra po them, duhet të ofrejnë alternativë konkrete për qytetarët. Qka me këtë inflacion, qka me pagat, qka me shërbime më të mira shëndetësore, qka me arsim më të mirë, edhe me sistem të drejtësis që tash edhe në raportin e progresit është notuar me notat më të ulta. Pra, ne duhet kemi alternativë, duhet kemi zgjidhje, të ofrojmë zgjidhje, jo vetëm propagandë politike qytetarëve të rive, sepse edhe të rritë sot nuk kanë kohë shumë për me dëgju, mund t'i mashtrosh një herë, po herën e dytë asë që të dëgjojnë. Zotëri Pozhori, falënderit shumë që ishe i pranishëm. Falënderit për ftesën. Të dashur shikues, falënderit që na ndoqëm, miru pofshim në epizodin tjetër.